Gjatë punimeve infrastrukturore në rrugën Hafiz Ali Ulqinaku në Ulqin, janë zbuluar disa struktura me vlerë të mundshme historike dhe arkeologjike. Sipas arkeologut Anton Lulgjuraj nga Ulqini, gjatë gërmimeve kanë dalë në dritë fragmente të një muri të vjetër, një pus si dhe një tunel, çka sugjeron për ekzistencën e një ndërtimi të hershëm në këtë zonë. Po ashtu është gjetur edhe një gur varri që mund të ofrojë informacione shtesë mbi periudhën dhe përdorimin e hapësirës në të kaluarën. Lulgjuraj bëri të ditur se gërmimet arkeologjike janë realizuar brenda një afati prej 3 ditësh, duke mundësuar dokumentimin dhe evidentimin e këtyre gjetjeve, pa penguar në mënyrë të konsiderueshme zhvillimin e punimeve infrastrukturore. Këto zbulime pritet të analizohen mëtej për të përcaktuar saktësisht origjinën dhe rëndësinë e tyre historike për zonën e Ulqinit. Në vijim të këtyre zbulimeve, çështja e zhvillimit të punimeve në rrugën Hafiz Ali Ulqinaku mbetet ende në shqyrtim. Arkeologu Anton Lulgjuraj ka bërë të ditur se ekziston mundësia që segmenti i rrugës të devijohet ose të përshtatet lehtë me qëllim ruajtjen dhe mbrojtjen e strukturave të zbuluara arkeologjike. Megjithatë, për një vendim përfundimtar pritet konfirmim nga institucionet përkatëse. Ky zhvillim vjen në një periudhë të ndjeshme për Ulqinin, i cili po përgatitet për sezonin turistik veror. Infrastrukturat rrugore janë thelbësore për përballimin e fluksit të vizitorëve, ndaj çdo vonesë apo ndryshim në projekt kërkon një balancim të kujdesshëm mes ruajtjes së trashëgimisë kulturore dhe nevojave të zhvillimit urban. Autoritetet lokale pritet të marrin një vendim që do të sigurojnë si mbrojtjen e vlerave arkeologjike, po ashtu edhe funksionalitetin e infrastrukturës në mënyrë që qyteti të jetë sa më i përgatitur për pritjen e turistëve në muajt në vijim. Çfarë saktësisht është zbuluar në këtë zonë? A kemi të bëjmë me një pus dhe varre të një periudhe të caktuar historike, çfarë mund të na thoni ju si hulumtues dhe arkeolog e kësaj zone? Po e dim se kjo është zona historike e Çarshis, domethënë prej majës pazarit deri në plazh vogël ka qenë përpara çarshia e qytetit dhe rruga kryesore e qytetit që është ul për plazh vogël ka kalu po në këtë vend. Kështu që për fat keq kjo pjesë historike është shkatruar me kalimin e kohës, sidomos pas luftës së dytë botërore janë bën ndërtime infrastrukturore, domethënë është fut sistemi i rrymës, i ujit, janë bën ndërtesa të reja dhe komplet kjo zona historike e kësaj pjese është shkatruar. Edhe me ndërtimet e reja të ujësjellësit kanë dalë disa fragmente të cilat i kanë shpëtuar asaj kohë dhe kështu që sot e kemi një mur prej afro 20 metrash që mendojmë fillimisht që mendoj se është një mur i një shtëpie i fund shekullit 19-20 apo mund të jetë edhe një mur rrethues një borë, meqense se është një mur shumë kvalitativ i ndërtuar dhe nuk është shumë e çuditshme të jenë një mur shtëpiet e asaj periudhe. Nga cilat periudha datojnë këto gjetje dhe çfarë rëndësie kanë ato për këtë historitë kësaj zone ndoshta? Po tash gjetje nuk kemi pas, meqense kjo zonë është, siç e shpjegova më herët, në mas luftës së dytë botërore këtu është punuar me makineri të rënda dhe materiali arkeologjik është përzierë dhe kemi pas vetëm pak gjetje që nuk kanë lidhje me kontekstin që ka qenë një gur varrit në mermer. Edhe bile më mirë me thonë nishën i periudhës osmane dhe është gjetë vetëm gjysa e saj, gjysa tjetër për fat keq nuk është gjetë dhe pak material arkeologjik që i përshtatet periudhës fundit osmane. Si ndikojnë këto zbulime në vazhdimin e punimeve të infrastrukturës rrugore? A pritet ndalim apo ndryshim i këtij projekti? Po si që ka ligji i Malit Zi, kur dalin gjetje arkeologjike janë detyruar edhe investitori, po ashtu edhe aktorë tjerë, ta lajmërojnë entin republikan për mbrojtjen e monumenteve. Për fat mirë ata kanë qenë ditën e premte, kanë qenë në terren, e kanë pas situatën dhe është vendosur që ky mur, i cili është gjetë atër, që ka qenë shumë pak i vogël, të gërmohet dhe të shihet çfarë ndodhet aty. Meqense gërmimet arkeologjike janë kryer ato për 3 ditë, tashti është ralla e tyne të vlerësojnë, a duhet të ruhet ky mur dhe të devijohet
ndërtimi I gypave të ujësjellësit apo të sakrifikohet ky mur. Për mendimin tim, ky mur duhet ruhet dhe të devijohet në një afërsi tjetër pa bë problem në infrastrukturë. Nëse vazhdohet me këto hapa, a mendoni që edhe nëse devijojnë në një pjesë tjetër të rrugës, mund të vazhdojë kjo siç keni gjetur tani një mur apo një pjesë të gurit të Vorrit, a mund të ketë edhe në një pjesë tjetër në nën tokë? Pa tjetër mund të ketë, vetëm se mundësia është më e vogël se këtu ka qenë mesin e rrugës dhe kjo pjesë ka qenë më pak e prekur në ato renovime dhe ndërtime të infrastrukturës mas luftës dytë botërore. Kështu që sa më afër këtyre ndërtesave dhe këtu kanë qenë të vendosura këto sistemet e ujësjellësit edhe të rrymës, kështu që kem pas fat që kena gjetë këtë mur këtu dhe pjesa tjetër se besoj se do të ketë shumë arkeologji. Cilat janë ndoshta edhe ato hapat e ardhshme që do të ndërmerren nga ekipi arkeologjik për studimin dhe ruajtjen e këtyre gjetjeve? Na do të jemi vigjilent dhe do t'i përcjellim çdo hap kur ata do të punojnë, nëse bin ndonjë mur tjetër asaj hap, normal që aty do të ndalohet përkohësisht puna derisa të definohet se për çka bëhet fjala dhe pastaj momentin që vendoset për çka është fjala, jepen hapa tjera dhe vazhdohet puna. Normal puna zguxohet, mund ndalu krejtësisht, por vetëm është një ndalesë e përkohshme e cila komisioni më vonë vendos se cilat janë hapat më të mira se do të bëhet një farë balansin mes trashëgimisë edhe kërkesave të reja për urbanizëm. Ne e dim që Ulqini është një vend që ka pasuri të shumta natyrore, por ju si arkeolog, sipas kësaj gjetje këtu, besoj që nuk është e vetmja që ka diçka të vlefshme, mund të them apo historike nën tokë. A mendoni që Ulqini është I pasuruar me këto gjëra? Po normal, se është një qytet me traditë 2500 vjeçare dhe kudo që shkelim ka potencial për me gjetë diçka të re. Kështu që jo vetëm Ulqini, po rrethina e saj, kështu që nuk është çudi edhe pse ka dalë ky mur edhe pse mund dalin mure të tjera, domethënë jemi qytet I vjetër. Njën nga qytetarët që ushtron veprimtarinë e tij pranë kësaj zone shprehet se situata e krijuar ka ndikuar në përditshmërinë e punës dhe qarkullimin e klientëve. Sipas tij, ndërhyrjet dhe kufizimet në këtë segment e bëjnë më të vështirë qasjen, sidomos në periudha kur pritet rritja e frekuentimit. Ai thekson se çdo zgjatje e punimeve apo pasiguri rreth përfundimit të tyre sjell vështirësi shtesë, duke ndikuar drejt për drejt në aktivitetin ekonomik të bizneseve përreth. Megjithatë, ai shpreh mirëkuptim për rëndësinë e ruajtjes së gjetjeve me vlerë historike, duke shtuar se shpreson që të gjendet një zgjedhje e shpejtë dhe e balancuar që do të lehtësoj situatën dhe do të rikthejë normalitetin në zonë. Kanë ndikuar shumë se populli si në Ulqin mendon se I kena shitore të mbyllura. Dhe me thanë, ja vetëm kja jemja, par edhe shitorje tjetër, edhe tanë shka e të shitorje këto. Mese ne problemi më I madhe ishtë se, kur e kena të ardhunin e mallit, do të shumë lërk mi shgarku. Dhe me thanë, 500-600 metra lërk. Të është 2 muaj jenë të kufizumur me punë. Qysh fillim Ramazanit, ke shqinun, myll, kur ka mu myll, inshallah zot, pa presim që në gjamu myll nesër, pas pa dim që pa batë. Për këto gjetjet arkeologjike që pretendohet që janë gjetur këto, çfarë mendoni? Pa, të janë tana gjenat moqme, Ulqini ishë vend I moqëm, çka dhe që qilet në Ulqin ka medal diçka. O qil to, o qil pazar, mahal të re, ka medal. Gjithë shka, pa këta duhet gja mustikat, mu shiku, mu I qizu edhe mi myll. Me ecë para, në zërë më nëjmë rapa. Qytetin mi vendu sa ma parë, ku gjatë jetë, njëtë më nëjë. Në përmbyllje, situata krijuar në këtë segment rrugor pasqyron sfidën e përhershme mes zhvillimit urban dhe ruajtjes së trashëgimisë kulturore, zgjedhja që do të merret pritet të jetë një test I balancës ndërmjet nevojës për infrastrukturë funksionale dhe detyrim për të mbajtur dëshmitë historike që dalin në dritë. Në një qytet si Ulqini, ku historia dhe turizmi ndërthuren ngushtë, çdo vendim I tillë merr një peshë edhe më të madhe, mbetet që institucionet përgjegjëse të veprojnë me kujdes dhe përgjegjësi, duke siguruar që zhvillimi të mos vijë në kurrizë të trashëgimisë, por përkundrazi ta integrojë atë si një vlerë të shtuar për të ardhmen e qytetit.